Urdhno more. More paç. Mirë dita, jeni mirë, qysh jeni? Mirë dita. Mirë, faleminderit, ju qysh jeni? A jeni mirë? Mirë, faleminderit ju. Vallahi, kam do të smut. Po. Po më lyp do barna. Po. Që ki mundësi. Po. Edhe me gjet të mira, se për mu mo. Vallahi, hile po. Çka deshte? E di për mend, vallahi, veç hajt tash. Po. Një Ranital. Një Ranital. Ranital. Një Ranital. E lyti, e lyti, e lyti, e lyti. Pe lyti. Haj, medet, medet, medet. Edhe pe du ni Andal. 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 Andal, po. Andal. Me ne. Smut? Smut. Ha. Edhe një Enap. Enap, mos po. He. Etnap. Po një gerë. Po, lidhja, po. Që, po hi Enapin? Po, që po më lype një be. Aja, po më në farë. Apsarinin. Aspirin dhe ishte. Apsarinin. Po një gerë, po, valla, po i di këtë për në se. Ja, di zërë, tu në të mjeku gjithë, për këto, hajt, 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 i kuptu këtë zërë. Shumë faleminderit. Aspirinin e ki, ky trethet në ujë. Nta, po, e di, po. Ujë, e që ti, po, kërë. E di. Shumë faleminderit, po, shumë faleminderit, shumë. Shumë faleminderit. Edhe, të të mira të mira, sikur të ti, mo. S'ki e problem. Po, valla, shumë faleminderit. Du. E sa bon këto ti? Këto Ka shi? E, nga. Po? Në emën tem? Po. Merr edhe pi çka dush në emën tem. Në emën tem shkruje këtu. Po që po thëm? Ndash bile, si infuzion merren jo. Hajde, shkruje, po thëm unë nuk një punë.